Lajmi I bërë publik të hënën pas dite për mbytjen e një anije të vogël me 15 pasagjerë në liçenin e Thjerzës, ka bërë brenda pak ditësh xhiro nëpër mediat e huaja. Shkak për këtë është bërë tentativa për të mos e bërë publik këtë lajm dhe për të ulur mjaft shkallën e rrezikshmërisë, në të cilën ndodheshin pasagjerët, të cilët kanë qenë jo 16, por plot 48 persona, mes tyre dhe turistë të huaj. Të dhënat e vërteta për rrezikun që u është kanosur pasagjerëve janë bërë publike në një artikull të gazetës vieneze Kleine Zeitung, e cila I referohet intervistës së dhënë nga një shqiptar I quajtur Erion T, I cili shoqëronte një grup prej 14 turistësh që po zhvillonin një ekskursion në bjeshkët shqiptare. Ne u befasuam, thot 29-vjeçari, krejt papritur ania e vogël u mbush me ujë. Shumica u hodhën në liçen, por disa I tërhoqi poshtë. Pati edhe të plagosur rënd, por për fat të mbijetuan të gjithë. Erion T, I cili shoqëronte 14 turistët e huaj, mes të cilëve 6 austriak, 3 femra dhe 3 meshkuj, tregon se ania u mbyt brenda 4 minutash, duke u zhytur në thellësi 90 metra të liçenit. Sipas shoqëruesit, në anijen e vogël ndodheshin së bashku me drejtuesit e saj plot 50 persona dhe jo 16, siç u tentua të shitej lajmi në media. Ne u lërisnim të gjithë që të na dëgjonte dikush, por kjo nuk ndodhi. Për fat mes udhëtarëve ndodhej një polic, I cili nisi të shtinte në ajër që të na dëgjonte dikush. Megjithatë, u desh të kalonte goxha kohë, derisa erdhën skuadrat e shpëtimit me disa varka. 48 pasagjerë shpëtuan pa u dëmtuar. Vetëm një shqiptar dhe një finlandeze patën dëmtime serioze. Por më e keqja ishte se ania e mbytur mori me vete të gjitha bagazhet e personave në bord, përfshirë parat, pasaportat dhe të gjithë pajisjet që turistët kishin me vete. Ky është përshkrimi që bën 29-vjeçari, cili drejtonte grupin e turistëve që do të ngjiteshin në bjeshkët shqiptare. Vetëm të mërkurën, pra 48 orë pas ngjarjes, austriakët morën ndihmë nga ambasada e tyre në Tiranë. Ata nuk na besuan fillimisht, vijon tregimin e Rion T. Nuk donin ta bënin të ditur lajmin në media dhe u kujdesen që ai të mos bëj publik. Megjithatë, austriakët u pajisën me dokumenta të reja udhëtimi dhe tentuan të kthehen atë nëpërmjet malit të zi. Ndërkohë që sipas gazetës vieneze, nuk bëhen të ditura arsyet e mbytjes së anijes. Dyshohet se ajo ishte ngarkuar tej kapaciteteve të saj. Ndërkohë që sipas gazetës, një gjë është e sigurt, pronari anijes nuk e kishte mjetin të siguruar që prej 10 vjetësh.